Cëllat gjutët litet në gjenet? Mesele, me ven, që interesan çdo musliman. Sakt, askush në dynja nuk e din. Sakt, askush në dynja nuk e din. Ka hadith të dëpt. Duni Arabet, se unë jëm për Arabe, dhe se gjuha në gjenet, në gjenet live gjuha Arabe. Po hadith është të dëpt, nuk përnohet me te. Nuk përnohet me te. Kanë thonë disa, komentatorë disa, se gjuha e gjenetët gjenet gjuha Arabe, ju duke u bazun këtë hadith që të cika se kërë është të dëpt, së përnohet me te, por duke u bazuar pjesërisht edhe në jetë koranore, ku Allah madhruar të barek e vë ta'ala, ku na të regon neve, inshallah, jem për i ty në zotë jam, që do të hymë në gjennet, se si do të na presim me laqët të dyrë të gjennetit, selamun aleikum bima sabertum, duke na thonë selam aleikum për sabrin që bënd, ose pas e të hynë në gjennet, e dimi laqët dërëm derë, e të përshëndetin, e të në dhejnë selam, e pas taj në thejmë, alhamdulillahi, ledhi e dhehda anë al-hazen, o zëtë alhamdulillah që në kalove, mërzina, hjeke, e këto shprejhje, që ka të cikë Allah e selamën e alhamdulillah të tjera, ka thonë këtu janë arabe, gjuhën arabe, andaj edhe gjuhë e gjenet live dhe tjetë gjuhë arabe. Por kjo nuk është në argument prejmë. Ja, jetë se hipotezë, se loj ideje, mendimi, sakë beqë Allahu e dinë. Më rëndësi është që gjenetlit e kanë një gjuhë krejtë. E kanë një gjuhë që të të mjërëve shmez vete. E nuk i dim sakë cëla gjuhë të tjeta e. Po shumë më rëndësi se kja është me qime gjenetlive. Me qime gjenetlive. Ta cëla gjuhë flasëm, ma pakara.